Sot shkolla mesme teknike Nexhme Dinixha zhvilloi një aktivitet bamirësie, ku nda kontributin e saj si shkollë për kryqin e kuq. Nxënësit kishin përgatitur dhe pako higjienike dhe ushqimore. Drejtoresha e shkollës, Florentina Gjergjaj, bëri të ditur se bashkë me kryqin e kuq që dy vite e zhvillojnë këtë aktivitet, që qëllim ka ndihmën e familjeve në nevojë për festat e fundvitit. Iniciativ shumë e mirë, një iniciativ e qëllume që në bashkëpunim me kryqin e kuq, dhe me thonë tashë dy vjetë realizojmë si aktivitet. Aktivitetet e tila të bamirësis dhe me thonë janë prezente në shkollën tonë, janë organizim i përbashkët, i menajmentit, stafit dhe një kosisht në bashkëpunim edhe me kryqin e kuq. Si staf, dhe me thonë kemi kontribu me mjetë monetare, të holla që shë thashe dhe ma herët, ndërsa edhe në zënësit kanë kontribu me pako higjenike, pako ushqimore të dedikuara për familjet në nevoj. Flan Zabakia Lama, sekretare kryqit të kuq, Dega Gjakov, tha për televizionin Syri se ndihet falenderuese për këtë kontribut dhe se këto ndihma do shkojnë tek familjet në nevoj, ndihma këto që ndahen me prioritete. Na jemi shumë falenderuese për këtë aktivitet edhe ne si kryqi kuq gjithherë jemi në mbështetje këtyre aktiviteteve. Edhe këto ndihma do shkojnë te familjet në nevoj, sidomos te pleqt e vetmum. Kryesisht fillojmë me pleqt e vetmum, pastaj vazhdojmë te gratë kryefamiliare, edhe te familjet të cilat antarët e familjes si kanë në gjendje jo të mirë shëndetësor, nuk janë tavë me punu, edhe ato familje, domethënë me prioritete ndahen këto ndihma. Lama shtoi se ndihmat më të mëdha ju vijnë nga shkollat, duke cekur se vitin e kaluar janë antarësuar rreth 4.000 antarë për shkollave. Ajo shtoi se me ndihmat e shkollave i kanë ndihmuar 450 familje për festat e fundvitit.